a do të festoj do njëherë Kosova pavarësinë e saj. Nuk e di, kishim qenë skeptik, besu edhe kemi, sepse nuk arrihet pa besim dhe vetë besim, nuk arrihet asgjë në jetë. Por, se s'kemi qenë skeptik, ndoshta edhe kemi qenë. Por, për fat të mirë, erdi puna si erdi, ndolli që ka ndolli dhe sot që ja, jemi në fest. Dhe uroj që gjithmonë të kemi festa. A dole me festu atë dit, a festove me të shpis? Jo, atë dit, si shumë dit tjera, kom qenë në Kosovë dhe kom festu me kolegë, me shosni, me estradën, me... Dhe me thonë... Isha në qendrë të festës. Taman. Në pi qendrë. Taman, bashkësire, tash shqiptartë jemi të shpërndam krejt botën, se cilin shtetë të pak të një shqiptare ki, mirë po qendra knena. E pi qendra ishte qendra edhe Prishtinës. Edhe je kam pjese e egzimit atë ditë. Po, atë ra me këndu? Edhe apo të bjenë që të data me i pas të nxanëna me performanca? Po, unë në të gjitha festat, sidomos festat kombëtare, jam i ftuar, performoj, këndoj, festojmë bashkë gjithmonë. Po, tash e di që je kohen në gjitha trevë ku ka shqiptarë të performu. Cila prej trevave, le të themi, e shë pak atë patriotizmin ma të nxalën edhe festojnë ma me zemën? Të e unë në malësi. Jo, sincerisht e kam ndoshta. Ndoshta të ndoshta, të ne shqiptarët që jemi nën, akoma nën okupimin e shteteve tjera, si që është Malësia, Ulqini, pse jo, pjesët tjera shqiptare të Macedonisë, Jugu i Sërbisë, Preševa, Bujanovci e këto. Ndoshta ne, ndoshta ndjenjen matë male, madhin matë malë, për kombin, për qështjen kombëtare, për festat kombëtare. Ndoshta të ne është pak ma e shprehur nga që në mungojnë pamvarsia. Normalisht, edhe ju mungojnë ndoshta edhe prezenca e ma shumë shqiptarve. Naturisht, jemi, do më thanë, pakic, po nuk jemi jetim, kemi Kosovën, kemi Shqiprinë. Pa tjetër, e cilat janë ato këngë që zakonisht i kërkojnë ma shumë? Janë këngët e mia të vjetra. Jemi Lira Em Të Uta, Pse Em Tos Kepse Em Gegë, Moj Kosovë Të Njeftë E Mira, atjera, atjera, Oj Lulja Malsis, atjera, atjera.